Buongiorno a tutti, benvenuti a nome di Operazione Colomba e della comunità Papa Giovanni XXIII alla conferenza per la presentazione del documento di descrizione del fenomeno della Hakmarie e Gjakmarie per la sensibilizzazione delle istituzioni albanesi e internazionali. Operazione Colomba, il corpo non violento di pace dell'Associazione Comunità Papa Giovanni XXIII, è in Albania dal marzo 2010 come corpo di interposizione nei conflitti originatisi per Hakmarie e Gjakmarie. Lege, Tirana e Tropoia attraverso lo strumento della non violenza, con l'obiettivo della riconciliazione e della giustizia nell'ottica di risolvere i conflitti e di costruire una pace duratura. Gli strumenti che utilizza Operazione Colomba in loco sono il monitoraggio e la raccolta dati delle famiglie vittime del fenomeno delle vendette di sangue, le visite domiciliari alle famiglie coinvolte nelle vendette del sangue, fornendo talvolta assistenza medica, accompagnamenti in ospedale o in carcere, anche di persone che rischiano la vita a causa della loro situazione. La realizzazione di percorsi individuali e di gruppo sul tema della non violenza e della riconciliazione con i giovani, con le donne e con gli uomini. Inoltre le attività di sensibilizzazione della società civile sul fenomeno della Gjakmarie. Infatti, da più di 2 anni, ogni 12 del mese si realizzano manifestazioni mensili pubbliche nel centro di Scutari, allo scopo di incentivare la società civile e di prendere una posizione contro il fenomeno e a diventare promotore attivo di cambiamento. Animare e coinvolgere la società civile significa responsabilizzare i cittadini, le istituzioni e lo Stato. Të animojmë shoqëri civile gjithmonë kemi si qëllim këtu edhe sensibilizimin e institucioneve shtetërore. Rispetto all'esistenza del fenomeno e collaborare insieme ad esso. Gjithmonë pikë së pari me ndërgjegjësimin e ekzistencës së fenomenit dhe pikë së dyti luftimin apo zgjidhjen e këtyre problemeve. A tale proposito, siamo lieti della presenza di tanti rappresentanti delle istituzioni oggi, che ringraziamo per la partecipazione. Në lidhje me këtë, jemi shumë të kënaqur këtu tek shohim mjaft përfaqësues të institucioneve të ndryshme, të cilët i falenderojmë për pjesëmarrjen. E con le quali speriamo di continuare la collaborazione che in qualche caso è già iniziata. Dhe me të cilët ne shpresojmë të vazhdojmë bashkëveprimin i cili sigurisht ka nisur tashmë. Inoltre un ringraziamento particolare va a Monsignor Massafra, Arcivescovo di Scutari, e a tutti i rappresentanti della Chiesa Cattolica. Sigurisht një falendër la forza di Dio. Ok.
Ora lascio la parola alla dottoressa Giulia Zurlini Panza che presenterà il documento oggetto di questa conferenza. Grazie. Tashmë i kalojmë fjalën zonjës Giulia Zurlini Panca, e cila do të paraqisë më në detaje dokumentin. Salve a tutti, sono Giulia Zurlini Panza, sono stata referente del progetto qua in Albania per oltre 2 anni e adesso seguo questo progetto di Operazione Colomba dall'Italia. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Giulia Zurlini Panca, e cila ka qenë jam koordinatore e projekti që prej 2 vitesh. Në këtë moment unë po ndjek projektin nga Italia, projektin Operacione Kolombas. E ci tenevo a sottolineare la trasversalità e l'apertura del progetto di Operazione Colomba. Do doja të nënvizoj shumë plansin e operacionit Kolomba, hapjen e vetë operacionit në fushat të ndryshme veprimi. All'interno del quale ogni persona può fare l'esperienza di cui appunto si parlava prima, questa esperienza di trasformazione non violenta dei conflitti. Quindi qualsiasi persona, al di là del sesso, del credo religioso, politico, può cercare di costruire concretamente la pace quotidianamente. Brenda cili çdo kush mund ta gjej veten, sigurisht pa pasur asnjë dallim sa i përket gjinisë apo edhe vetë besimit fetar, mund të vi dhe mund të gjej vetveten këtë projekt gjithmonë nëpërmjet edukimit të paqes dhe dashurisë dhe edukimit të brezave në mënyrë jo të dhunshme. Ci tenevo anche a ringraziare tutti i partecipanti per la presenza e per il coinvolgimento. Doja të falenderoj gjithashtu dhe gjithë pjesëmarrësit për praninë këtu dhe për përfshirjen e tyre. E ci scusiamo anche per qualche problema tecnico, ci avete visto spesso cambiare di posto, ma siamo in diretta streaming e quindi ci sono persone che ci seguono da tutto il mondo. Ju kërkojmë ndjesë gjithashtu edhe për ndonjë problem të vogël teknik, siç e vu të re, ne shpeshherë u detyruam të ndronim vendet, por kjo fal fakti që ne jemi në streaming direkt dhe ka persone në gjithë botën të cilët na ndjekin në këtë moment. Quindi vi ringrazio per la pazienza e adesso vado a introdurvi un po' i contenuti di questo documento. Ju falenderoj për durimin, tani do t'ju jap disa detaje në lidhje me dokumentin. Allora, innanzitutto questo studio è stato scritto a partire dai dati raccolti attraverso l'attività di Operazione Colomba sul campo. Para së gjithë është dëshirë të them që dokumenti është shkruar në lidhje si pasojë e së dhënave të cilat kanë dalë nga hetimet e operacionit Kolomba në rreth këtyre fushave. Questo documento è stato consegnato per la prima volta alle istituzioni nazionali albanesi nel 2012. Vitin 2012 dokumenti është dorëzuar istituzioneve kombëtare shqiptare. Ed è stato poi riconsegnato nel 2013 anche alle istituzioni internazionali. Dhe në vijim, në vitin 2013, i është dorëzuar edhe institucioneve ndërkombëtare. Quello che trovate qui oggi è il documento in forma aggiornata e modificata fino all'ottobre del 2014. Dokumentet të cilën ju keni sot këtu është në formë të përditësuar deri në tetor të vitit 2014. Abbiamo appunto scelto questa forma per permettere appunto di avere entrambe le versioni, sia in inglese che in albanese, in modo da poter raggiungere il maggior numero di persone possibili qui in Albania. Kemi zgjedhur vetë formën në mënyrë që ne të paraqitnim dokumentin edhe në gjuhën shqipe, ashtu edhe në gjuhën angleze, në mënyrë që të mund të arrinim në sa më shumë persona të cilët ishin pranishën këtu në Shqipëri. E questo documento vuole essere una proposta di studio sul fenomeno attuale. Sigurisht dokumenti ka synim të jetë një propozim studimi në lidhje me situatën aktuale. Il documento è stato quindi realizzato attraverso l'elaborazione dei dati raccolti dalle attività non violente di Operazione Colomba con le famiglie
coinvolte nel fenomeno e con la società civile albanese. Pra pikëpërit dokumenti është hartuar si pasojë e proponimit të dhënave të cilat janë mbledhur në takime të ndryshme me familje, takime të ndryshme theksojmë jo të dhunshme me familjet, gjithashtu edhe me aktivitete të ndryshme të cilat janë organizuar me shoqërinë civile në Shkodër. E allo stesso tempo attraverso l'elaborazione e lo studio quotidiano dei maggiori giornali albanesi. Gjithashtu edhe në sajt të studimit të artikujve të ndryshëm të cilët kanë dalë në gazetat kryesore të shtypit shqiptar. Lo studio si concentra soprattutto sugli ultimi due anni in cui il fenomeno è stato attivo, facendo un excursus anche sugli anni precedenti. Në dokument jemi përqendruar më së shumti në dy vitet e fundit, periudhën në të cilën fenomeni fetkeqësisht ka qenë aktiv, por gjithashtu kemi përshkruar edhe vitet e më përparshme për të parë situatën në përgjithësi. Ecco, prima di tutto ci tenevamo a fare una precisazione. Abbiamo notato appunto una certa tendenza da parte della società civile, delle famiglie coinvolte e anche dei giornalisti ad usare il termine di Gjakmarja e Akmarja per riferirsi al fenomeno. Pikë së pari dëshirojmë të themi që është parë një tendencë si nga shoqëria civile por edhe nga gazetarët për përdorimit të termit të Hakmarja Gjakmarja në lidhje me këtë fenomen. E quello che ci tenevamo anche a sottolineare è questo, che nonostante venga appunto utilizzato il termine Gjakmarja o altri termini che si riferiscono alla tradizione culturale albanese del codice del Kanun di Lek Dugagji. Dëshirojmë të nënvizojmë një diçka në lidhje me përdorimin e këtij termi, pra këtu shohim ndeshje me përdorimin e termit gjakmarrje, gjithmonë duke u lidhur me kanunin e Lek Dugagjinit si term. Oggigiorno la pratica è stata sempre più stravolta e le norme vengono applicate in forma sempre più degenerata. Por që dëshirojmë të theksojmë që sot në ditë të sotme shohim që normat janë krejtësisht të përmbysura dhe sigurisht le të themi normat të cilat aplikohen janë krejtësisht të ndryshuara nga Gjeneza. Lo studio evidenza come l'utilizzo distorto di queste norme ha prodotto un fenomeno che per certi versi sembra quasi nuovo. Në sajtë studimit ne mund të themi që falë këtyre ndryshimeve që janë bërë, mund të shohim që sot ndoshta asistojmë një fenomen krejtësisht të ndryshëm dhe të ri në lidhje me fenomenin, në krahasim me fenomenin e gjakmarrjes. Alcuni esempi sono stati lampanti, come appunto gli omicidi di alcune donne, di alcuni ragazzi, di alcuni bambini. Dhe si shembuj për të ilustruar mund të themi raste të rënda si vrasja grave apo e fëmijëve të vegjël. O anche di figure religiose. Ose edhe të figurave që përfaqësojnë fenë. Ciò che preme altresì sottolineare è il fatto che al di là del nome, un fenomeno per essere compreso deve essere contestualizzato. Ajo që është e rëndësishme është që një fenomen për të kuptuar duhet sigurisht të kontekstualizohet, të vihet në vend në kontekst. E infatti nel primo paragrafo del documento si cerca di contestualizzare il fenomeno a livello sociopolitico. Dhe pikërisht për këtë në pjesën e parë të dokumentit ju do të gjeni informacione rreth kontekstualizimit pikërisht të fenomenit në një kontekst edhe politik. Evidenziando quelli che sono i principali effetti negativi del fenomeno, soprattutto rispetto alle violazioni dei diritti umani, primo tra tutti il diritto alla vita. Sigurisht duke vënë në dukje edhe privimin e disa të drejtave themelore njerëzore, para së gjithash edhe privimin nga vetjeta. L'analisi effettuata nel primo paragrafo poi viene utilizzata nel secondo paragrafo, in cui vengono evidenziati alcuni aspetti. Pikërisht analiza e cila bëhet në pjesën e parë të dokumentit, rimerret në pjesën e dytë të dokumentit duke analizuar disa aspekte të saj. Questi aspetti evidenziano le principali caratteristiche e dinamiche, quindi vanno a descrivere come il fenomeno oggigiorno si sviluppa.
Pra në vijim vazhdohet me përshkrimin e disa dinamikave për të shpjeguar edhe se si fenomeni sot për sot funksionon, si ekziston. E soprattutto gli effetti negativi, le connotazioni negative, tra cui prima di tutto il fatto che questo fenomeno condiziona l'intera vita delle persone che colpisce. Duke vijuar sigurisht në nënvizimin e pasojave negative, thellësisht negative, duke vënë faktin dhe duke analizuar pasoje që vetë fenomeni ka në personat të cilët e vuajnë. Come il fatto che in apparenza sembra un fenomeno che colpisca solo alcuni nuclei, ma in realtà è un fenomeno che riguarda tutta la società civile. Që ndoshta fillimisht duket sikur është një fenomen që të themi ka të bëjë me nukle, me përthama të vogla, por që në fund të fundit duhet të themi ndikon në të gjithë shoqërinë. E nel terzo paragrafo invece si cerca di sottolineare quella che è la distribuzione geografica e numerica del fenomeno, quindi si passa alla rilevazione dei dati. Dhe pjesa e tretë e dokumentit është ajo e cila na jep të dhëna statistikore rreth përhapjes gjeografike, por edhe sa i përket të dhënave numerike në lidhje me fenomenin. Prima di tutto si passano in rassegna un po' di dati raccolti e resi pubblici dalle istituzioni e da altre associazioni. Fillimisht paraqiten disa të dhëna të cilat janë tashmë të bëra publike nga institucionet dhe shoqata të ndryshme. E poi ci si concentra sull'analisi dei dati numerici raccolti dai volontari di Operazione Colomba. Dhe pastaj vazhdohet me analizën e të dhënave numerike të cilat janë mbledhur nga vetë vullnetarët e Operacionit Colomba. I dati sono soprattutto relativi alle zone a cui ci riferivamo prima, quindi soprattutto Scutari, Tirana, l'area di Tropoja e Lezhë. Të dhëna sigurisht teksojmë janë në lidhje me zonat të cilat i si përmendëm, pra Shkodra, Tirana, Tropoja dhe Lezhë. L'analisi giornaliera dei quotidiani ci ha poi permesso in questo documento di creare non solo un riferimento alle città che sono maggiormente colpite. Në vijim vetë analiza e artikujve të ndryshëm që kanë dalë në gazetat të njohura shqiptare na ka bërë të mundur që ne të krijojmë imazhin edhe rreth vendeve të sakta ku ndodhin ngjarje të tilla. Ma di fare anche una nonché un elenco dei principali motivi per cui questo genere di conflitti scattano. Veç këtyre edhe të rreshtojmë, të listojmë një sër motivesh për të cilat ndodhin ngjarjet e tilla. Le fasce della popolazione maggiormente colpite, l'età e il sesso delle vittime colpite. Grup moshat e personave të cilët janë të përfshira në ngjarje të tilla, gjithashtu edhe gjinia e personave të cilët janë të përfshirë. E allo stesso tempo ci sono, diciamo così, alcuni elementi rilevanti che emergono, tra cui il fatto che la vendetta colpisce anche al di fuori dei confini nazionali. Vërejmë që ka disa dëzënë me shumë interes të cilat dalin në pa, vetë fakti që fenomeni hakmarjes godet edhe jashtë territorit të Shqipërisë. Quindi alcuni fatti di vendetta che coinvolgono cittadini o persone di nazionalità albanese iniziano in Albania e si consumano anche all'estero o a volte scattano addirittura anche all'estero come è successo di recente in Italia. Pra me këtë dëshërojmë të themi që ka raste hakmarrjesh në të cilat konfliktet nisin brenda territorit shqiptar, por vazhdojnë edhe me largimin e personave jashtë kufive të Shqipërisë, siç është rasti i fundit një ngjarje që ka ndodhur në Itali. Allo stesso tempo il fatto che vengono colpite non solo persone di sesso maschile, ma anche persone di sesso femminile evidenzia la drammaticità del fenomeno che è in espansione. Vetë drammaticiteti i fenomeni të cili është në përhapje fetkeqësisht vërehet edhe në faktin që shpeshherë asistojmë edhe në vrasje të grave apo të fëmijëve.
Quindi la distribuzione numerica, geografica e delle fasce di popolazione colpite. Pra mund të themi që të gjitha materialet e cilat na jepen, na paraqiten sa i përket numrave të dhënave statistikore për që kanë të bëjnë me numrat, vendet në të cilat lodhen, por edhe grupmoshet e personave të cilët janë të themi përfshirë në ngjarje të tilla. Evidenzia da un lato la trasversalità del fenomeno. Vënë duke nga njëra anë shumë plansin e fenomenit. E dall'altro anche la variabilità del fenomeno di anno in anno. Dhe nga anë tjetër edhe ndryshueshmërinë e fenomenit nga vit në vit. Inoltre, durante tutto il documento si tende a fare una distinzione tra i termini che caratterizzano il fenomeno proprio per evitare dei semplicismi descrittivi. Dhe pikërisht këto janë arsyet pse ne bëjmë mbellim të terminologjisë gjatë gjithë dokumentit të cilën ju keni në dorë, pikërisht për të evituar teoritë thjeshtësuese të cilat në këtë moment nuk janë të kota, nuk janë me vlerë. E ora, le attività di sensibilizzazione e le campagne di sensibilizzazione a livello nazionale che sono state organizzate ci hanno permesso di entrare in contatto con una buona fetta della popolazione albanese. Duhet të themi që vetë aktivitetet të cilët ne kemi organizuar në qytete, aktivitetet shoqërore, na kanë bërë të mundur që ne të jemi në lidhje, në kontakt me shumicën, me shumë njerëz të ndryshëm, dhe kjo gjë na ka bërë të mësojmë gjëra të shumta. E questo, insieme appunto alle visite all'incontro con le famiglie colpite dal fenomeno, ci ha permesso di evidenziare nel quarto paragrafo il punto di vista di queste persone. Dhe pikërisht në saj të takimeve të shpeshta që ne kemi patur, kemi arritur që në pjesën e katërt të dokumentit që keni në duar, ne të përshkruajmë gjendjen shpirtërore dhe ndjeshmëritë që kanë personat të cilë vuajnë këtë fenomen. Questo punto di vista evidenzia delle mancanze da parte dello Stato che spesso vengono colmate attraverso l'uso della giustizia privata. Pikërisht në saj të këtyre takimeve ne kemi arritur në përfundimin dhe kemi kuptuar që këto sensibilitete të cilat fatkeqësisht nuk mbulohen nga drejtësia e shtetit, shpesh herë çojnë në drejtësi personale të njerëzve. E sempre nel quarto paragrafo vengono appunto citate alcune delle richieste fatte da parte di queste persone. Dhe pikërisht në pjesën e katërt të dokumentit, ne kemi vënë dhe kemi nënvizuar edhe disa kërkesa të cilat vinë natyrshëm edhe nga vetë personat që kemi kontaktuar. Come per esempio la garanzia della certezza della pena e dell'applicazione delle leggi. Siç është për shembull, ata kanë nevojë të ndjehen të kenë garancinë për vuajtjen e dënimit të personave që bëjnë krimin dhe sigurisht dhe me aplikimin e ligjit në territorin tonë. Come per esempio la diffusione di una cultura basata sul rispetto dei diritti umani e sull'approccio non violento della gestione dei conflitti e sull'approccio non violento della gestione emotiva delle situazioni conflittuali. Apo nga ana tjetër ka nevojë për menaxhimin gjithmonë në mënyrë jo të dhunshme të konflikteve, qoftë edhe nëpërmjet propagandave jo të dhunshme, pra menaxhimi të konflikteve gjithmonë duke përquar dhe tejquar vlerat njerëzore dhe jo dhunën. Come per esempio la creazione di sistemi di protezione per chi rischia di subire un atto di vendetta o il ritiro delle armi in circolazione. Si që për shumë mund të jenë aktivizimi qendrave të ndryshme, mbrojtje për personet të cilët i tremben hakmarjes, apo nga anë tjetër tërheqjen e armëve të cilët mund të jenë në qarkullim. Nel quinto paragrafo vengono poi citate le raccomandazioni realizzate dalla Comunità Europea e realizzate dal Consiglio dei diritti umani delle Nazioni Unite in merito a questo problema. Në pjesën e 5 të dokumentit janë të përfshira rekomandimet të cilat vijnë nga Këshilli Evropian, gjithashtu edhe nga dhe Këshilli të Drejtave Njerëzore të Kombeve të Bashkuara.
në lidhje me fenomenin e su cui lo Stato si è preso l'impegno di adempiere. Rreth të cilave shteti shqiptar ka marrë impegnim do të aderojë. E in questo senso vengono anche citati le azioni concrete e gli interventi da parte dello Stato che sono stati progettati in questo senso. Dhe pikrisht në këtë pikë përmenden edhe veprimet konkrete të cilat ka marrë përsi përveç shtetit të kryej dhe të menaxhojë. Vengono anche citate le azioni concrete portate avanti dalle istituzioni religiose. Gjithashtu përmenden nismat konkrete të cilat janë marrë përsi për nga autoritetet fetare. E il loro impegno a sostenere percorsi spirituali che permettano di liberarsi dall'odio, dalla piaga dell'odio. Dhe sigurisht rrugtimet që kanë të bëjnë me pjesën shpirtërore, të cilat janë marrë përsipër nga autoritetet fetare, që gjithmonë kanë synim çlirimin e shpirtit dhe zemrës nga urrejtja. Nell'ultimo paragrafo poi vengono citate alcune indicazioni a partire sicuramente da un'aumentata accettazione del problema da parte dello Stato. Në pjesën e fundit, pikërisht jepen disa indikacione udhëzime të ndryshme të cilat mund të merren parasysh dhe vënë në duke, vënë në nxjerrin në pa të themi pozicionin e shtetit në lidhje me situatet të tilla. A questo proposito, prima di evidenziare alcune di queste indicazioni, ci tenevamo a sottolineare prima di tutto il fatto che la strategia per superare il fenomeno dovrebbe tener conto, da un lato, di quegli elementi positivi di cultura profonda albanese che esistono. Dëshirojmë të theksojmë që për zgjidhjen e këtyre konflikteve ne të gjithë duhet të kemi parasysh të gjithë elementet pozitive të kulturës shqiptare të cilat sigurisht ekzistojnë këtu. Questi elementi, quali appunto il concetto di perdono, di riconciliazione, vanno a favorire percorsi di giustizia ristorativa. Fenomene ndjeshmëri të cilat ndër të cilat mund të përmendim faljen apo pajtimin, të cilat na çojnë drejt rrugtimeve gjithnjë pajtuese apo bashkuese. Ma allo stesso tempo il semplice uso solo di questo aspetto non permetterebbe il superamento, ma potrebbe causare un perpetuamento del fenomeno. Por sigurisht duhet të theksojmë që vetëm këto aspekte nuk janë të mjaftueshme, sepse kjo nuk do të çojë në kapërcimin, por ndoshta në zgjatjen e këtyre fenomeneve. Ed è per questo che si sottolinea la necessità di un maggiore intervento incisivo da parte dello Stato a partire dai passi avanti che sono stati fatti. Dhe pikërisht në këtë aspekt kërkohet ndërhyrje gjithnjë më këmbullse e shtetit për të çuar përpara rrugtimet të cilat tashmë janë nisur. Alcune delle indicazioni che vi sto per citare sono state anche rese pubbliche durante l'ultima sessione della Universal Periodic Review al Consiglio dei Diritti Umani dell'ONU. Tashmë unë do t'ju paraqes disa nga udhëzimet të cilat janë të përfshira dhe të cilat janë bërë tashmë publike nga revista zyrtare të themi Kombeve të Bashkuara. Consiglio in cui l'Associazione Comunità Papa Giovanni XXIII è accreditata. Këshill në të cilin shoqata Papa Giovanni XXIII tashmë është përfshirë. Tra queste, appunto, sottolineiamo la garanzia del buon funzionamento della giustizia statale attraverso l'applicazione della legge e la certezza della pena. Ndër këta dëshirojmë të përmendim pikërisht garancinë e respektimit të ligjit dhe sigurisht respektimin e ligjit për të gjithë dhe vuajtjen e dënimit në mënyrë të rregullt. Il sostegno a percorsi di giustizia ristorativa. Mbështetjen në rrugtime drejtësie të themi të mirë organizuar, të drejtuar. La dotazione di strumenti giuridico-istituzionali adeguati a promuovere un processo di superamento del fenomeno. Mbështetjen në një sër mekanizmash që kanë të bëjnë me drejtësinë gjithmonë për të çuar në zgjidhjen e fenomenit. E la realizzazione di campagne di sensibilizzazione
destinate alla società civile, introducendo appunto un'educazione, una cultura basata sul rispetto dei diritti umani e sulla non violenza. Dhe sigurisht aktivitetet të ndryshme me shoqërinë civile, të cilat kanë si synim gjithmonë të edukojnë vlerat e pajtimit dhe të paqes. Nelle scuole, nei luoghi di lavoro e nei principali centri di aggregazione. Kjo sigurisht realizohet edhe në shkolla, në qendrat e punës apo në vende të ndryshme grupimi i mbledhjes të personave. Per concludere, ci tenevo a sottolineare che questo documento non ha la presunzione di essere definitivo, proprio perché il fenomeno è in trasformazione. Sigurisht e paraqisim dokumentin me mjaft modesti, pasi nuk mund të themi se dokumenti është zaurues, për vetë faktin që fenomeni është në gjithnjë në ndryshim. È sicuramente un tentativo di cogliere e di fotografare la situazione attuale e all'interno di questo quadro cerca di essere il più esaustivo possibile. Sigurisht është një farë mënyre një fotografie situatës aktuale dhe në këtë aspekt ne jemi munduar të jemi sa më tepër ezaurues. E in questi anni di esperienza abbiamo visto come l'odio consuma l'anima delle persone e le toglie le opportunità di avere un futuro. Në gjithë këto vite rrugëtim këtu kemi vënë re se si urrejtja është ndjenja e cila shkatron ditë pas ditë shpirtin e njerëzve duke i ndaluar çdo mundësi për të jetuar në paqe. Ma abbiamo anche visto che ci sono moltissimi strumenti per superare questo problema. Por nga ana tjetër kemi vënë re që ka mjaft mjete të cilat bëjnë të mundur kalimin e problemit. E non dobbiamo mai dimenticarci, perché questo ci è stato dimostrato in diversi momenti, che la pace è possibile ed è possibile adesso con l'impegno di tutti. Dhe nuk duhet në asnjë moment harrojmë që paqja është e mundur, por është e mundur me impegnimin e të gjithëve. Ringrazio nuovamente tutti per la partecipazione e per l'ascolto. Vi auguro buona lettura e adesso passo la parola a Sara Janovic per le conclusioni. Ju falenderoj të gjithëve për praninë këtu, ju uroj të gjithëve një lexim të mbarë të materialit që keni nduar, i kaloj fjalën Sarës Janovic për konkluzionet. Grazie Giulia Zurlini Panza per l'intervento. Colgo l'occasione per menzionare anche che nell'appendice del documento oggi presentato si trova il testo dell'appello promosso attraverso la marcia per la pace contro le vendette di sangue. Falenderojm sigurisht Giulia për prezantimin. Dëshiroj t'ju them që në pjesën e shtesës e shtojcave në fund të dokumentit që keni në dorë, do të gjeni edhe dokumentin i cili është pikërisht promovuar gjatë marshimit për paqen që kemi organizuar. La marcia per la pace dell'estate scorsa che Operazione Colomba ha realizzato in collaborazione con altre associazioni che compongono la rete Alleanza per Eten, associazioni religiose, associazioni laiche e le istituzioni locali. Pikërim marshimi për jetën i cili është organizuar vitin e kaluar nga asociacione Papa Giovanni XXIII, por gjithmonë në bashkëpunim edhe me shoqata të tjera të cilat operojnë në Shkodër, qoftë Alleanza për jetën, por edhe institucione të tjera. Tra i diversi punti dell'appello proposto, alla firma delle istituzioni e di tutti i partecipanti alla marcia, Apeli pra ka qenë i firmosur edhe nga të gjithë institucionet të cilët kanë marrë pjesë në këtë marshim për paqen. Vorrei ricordare la richiesta di applicazione immediata della legge numero 9389 del 4 maggio 2005. Do doja këtu të përmendja aplikimin ose zbatimin e ligjit 9389, e cila është miratuar në datën 4 maj 2005. Per la creazione e il funzionamento del Consiglio di coordinamento per la lotta contro le vendette di sangue. Per krijimin dhe funksionimin e Këshillit të Koordinimit kundër në luftën kundër gjakmarrjes apo hakmarrjes. L'appello è stato sottoscritto da numerosi rappresentanti delle istituzioni pubbliche che si sono così impegnati a implementare la legge.
Vetapeli është nënshkruar nga shumë institucione publike, të cilat kanë marrë përsipër zbatimin e ligjit. In occasione della presentazione del rapporto dell'Avvocato del Popolo sul fenomeno della giacmarie in Commissione diritti umani presso il Parlamento nel novembre del 2014, Në saj të prezantimit nga vetë avokati i popullit të dokumentit në nëntor të vitit 2014 në lidhje me të drejtat e njerëzve dhe zbatimit të ligjit kundër gjakmarjes. Operazione Colomba in collaborazione con le altre associazioni membri della rete Alleanza per Jetën. Asociacione Colomba së bashku me partnerë të tjerë, shoqata të tjera të cilat bashkëpunojnë edhe me Alleancën për Jetën. È intervenuta richiedendo anche in quell'occasione l'implementazione e l'applicazione di questa legge. Pikërisht edhe në këtë rast ne ndërhyjmë duke kërkuar zbatimin e ligjit për këtë fenomen. Pertanto auspichiamo che tale legge venga attuata quanto prima nel corso di quest'anno come segno di un altro passo concreto verso il superamento del fenomeno. Sigurisht shpresojmë që ligji të hyjë në fuqi dhe të zbatohet në sa më shpejt, sigurisht duke e parë këtë si një hap konkret kundër luftës ndaj gjakmarjes. Dal canto nostro, Operazione Coazione Colomba continuerà a impegnarsi in modo sempre più costante e perseverante. Sigurisht nga ana jonë Operazione Colomba do të jetë gjithmonë i pranishëm dhe do të mundohet të kontribuojë të jap kontributin ndihmësen e saj gjithnjë në mënyrë të pandalshme. Per sostenere le istituzioni ad adottare tutti i provvedimenti necessari per la tutela dei cittadini e a superare il fenomeno delle vendette, evitando che questo prenda altre forme. Sigurisht për të ardhur në ndihmë të gjithë institucioneve të cilat dëshirojnë të luftojnë fenomenin, por edhe nga ana tjetër të mund të kontrollojmë dhe të ndalim rrugtime të ndryshme apo devijime të ndryshme që mund të marrë fenomeni. La sfida che ci pone la lotta al fenomeno non coinvolge direttamente soltanto le istituzioni o chi ne è vittima? Sigurisht sfida e të luftuarit të këtij fenomeni nuk përfshin vetëm institucionet apo personat të cilët janë viktime të tij, ma coinvolge tutta la società civile albanese. Por përfshin të gjithë shoqërinë civile shqiptare. Che è chiamata anch'essa insieme all'autorità a impegnarsi e cila sigurisht, të cilës sigurisht i bëhet apel të impegnohet, të zotohet. A impegnarsi a trovare e sostenere una formula positiva di soluzione del problema a livello nazionale. Të zotohet të gjejë një zgjidhje gjithmonë me formulë pozitive për zgjidhjen e problemit në nivel kombëtar. Contro ogni forma di violenza, ricordiamo l'importanza del valore della vita e del suo rispetto, al di là di qualsiasi sesso, età, religione ed etnia. Dëshirojmë të përsërisim si vlerë jete që gjithmonë duhet jemi kundër dhunës, kjo pa ndryshim, pa dallim gjinie apo moshe, grup moshe. Vogliamo insistere, ci teniamo a insistere nel dire che esiste una sofferenza immensa, terribile e quotidiana da parte di chi teme di subire una vendetta e ancora maggiore da parte di chi ha subito un lutto e si trova nella situazione di decidere cosa fare. Queste persone si trovano in una situazione di grande solitudine. Invitiamo a non abbandonare nessuna delle persone o delle famiglie che si trovi in questa situazione da parte dello Stato e delle istituzioni tutte e anche delle istituzioni religiose. Dëshirojmë të theksojmë faktin e ndjeshmërive të personave të cilët kanë pësuar një fenomen të tillë. Dëshirojmë të theksojmë faktin dhe të bëjmë apel të gjithë institucioneve të cilët duhet të ndihmojnë dhe të vinë në ndihmë këtyre personave, pasi është shumë e vështirë të kalosh një situatë në të cilën ki patur në duar një vrasje të tillë apo ki kaluar një periudhë dhe zgjidhja në këtë moment është shumë e vështirë, vendimi është shumë i vështirë për të marrë. E per questo noi rinnoviamo la nostra estrema disponibilità a qualunque tipo di collaborazione con le istituzioni e con la società civile, perché queste persone possano un giorno non sentirsi più sole.
Këtu dëshirojmë të ritheksojmë që shoqata jonë është krejtësisht e hapur për çfarë do lloj bashkëpunimi me çfarë do lloj shoqate, qoftë në nivel institucional apo tjetër, gjithmonë për të ardhur në ndihmë personave të cilë vuajnë fenomenin dhe për të thënë që nuk janë vetëm. Vi ringrazio molto per la partecipazione, per la presenza qui. Colgo l'occasione da parte di Operazione Colomba e Comunità Papa Giovanni XXIII per ringraziare tutte le istituzioni civili e religiose che hanno preso parte a questa conferenza pubblica del lancio del documento, anche le istituzioni internazionali, ci sono i rappresentanti, tra di noi ci sono i rappresentanti dell'Ambasciata di Spagna, ci sono i rappresentanti legali dell'OSCE. Dëshiroj t'ju falenderoj të gjithëve që ishit të pranishëm në aktivitetin këtu sot. Sigurisht këtë e them në emër të Operacione Colomba, por edhe komunitetit Papa Giovanni 23. Sigurisht dëshiroj të falenderoj të gjithë personalitetet, përfaqësues të shoqërisë civile dhe jo vetëm, të cilët ishin të pranishëm këtu. Dëshiroj të falenderoj përfaqësuesit e ambasadës së Spanjës. Le rappresentanti dell'OSCE Albania, Dipartimento dei Diritti Umani. Përfaqësuesit e OSBE-s, të cilët janë të pranishëm këtu, të Departamentit të Drejtave Njerëzore. La dottoressa Silva Banushi, direttrice generale del Ministero dell'Educazione e del Lavoro. Zonja Banushi, direttrice përgjithshme e Ministrisë Edukimit dhe Punës. La direzione del carcere di Lezhë-Shenkoll, il dottor Canton Doi. Zotri Ndoj, i cili vjen si drejtor i burgut të Lezhë-Shenkollit. Il rappresentante commissario dell'Avvocato del Popolo, il dottor Arben Shkembi. Zotri Shkembi, i cili është përfaqësuesi i Avvokatit të Popullit. La direttrice dei servizi sociali di Scutari, la dottoressa Valbuona Tula. Zonja Tula, e cili është drejtoresha e shërbimeve sociale në Shkodër. La rappresentante del Ministero della Giustizia, rappresentante del dottor Helsi Dardeli. Zotri Dardeli, i cili është përfaqësuesi i Ministrisë Drejtësisë. E infine la Procura di Scutari nella persona del dottor Besnik Zani. Dhe sigurisht përfaqësuesi në Prokurorisë Shkodër, zotin Zani. Con i quali abbiamo iniziato una collaborazione fattiva. Me të cilë duhet të theksoj i kemi nisur një bashkëpunim të frytshëm. Vorrei ricordare anche che tutte le persone che siano interessate a ottenere altre informazioni o vogliono lasciarci il proprio contatto possono lasciarlo su un foglio all'ingresso e l'email e i contatti per essere contattati successivamente per avere altre informazioni sull'operato di Operazione Colomba. Gjithashtu dëshiroj të them se cili prej jush nëse dëshiron të mbetet në kontakt me ne apo dëshiron të ketë informacione të tjera shtesë, mund të lërë pastaj në dalje numrin e telefonit apo një adresë e-maili, një pikë kontakti nëpërmjet të cilës ne mund të lidhemi me to. E vi ringrazio nuovamente e passo la parola a Primo Lazzari che vuole fare un saluto. Vorrei ringraziare te, quindi Sara e Giulia, per aver preparato tutto questo, traduttrice, quindi direi un grande applauso a loro, no? E tutto quello che è tutto il gruppo di lavoro. E poi una domanda, non so se sono l'unico ignorante qui dentro, la giustizia restaurativa, che probabilmente io non so cosa sia, non so se voi tutti sapete. Zotria dëshiron të falenderoj sigurisht organizator të këtij aktiviteti shumë interesant. Gjithsesi, zotria ka një pyetje në lidhje me termin drejtësi restaurative, nëse mund të shpjegohet. Dunque, volevo rispondere. Perfetto. Sì, va bene, io dico qualcosa, sono anche una studiosa, una ricercatrice di un'università italiana e quindi mi è capitato di approcciare il concetto di giustizia ristorativa da un punto di vista sociologico e concerne l'utilizzo di quegli elementi della cultura profonda che sono positivi come appunto elementi di risoluzione dei conflitti a livello tradizionale, quali possono essere percorsi sulla non violenza, percorsi di riconciliazione e percorsi di perdono.
Me qenë se edhe unë jam marrë paka shumë me studimet e tila, duke ardhën nga një universitet italian, dëshiroj të them që drejtësia restaurative ka të bëjë me faktin e zgjidhjes së problemeve nëpërmjet vlerave të vetë vendit, pra nëpërmjet edukimit të vlerave të territorit, pra jo zgjidhje të dhunshme, por gjithmonë nëpërmjet vlerave pozitive. Che vengono utilizzati in diverse parti del mondo proprio per risolvere i conflitti interni. Dhe si praktik pune zbatohet në shumë në vende të ndryshme të Borazio e gli organizzatori e voi che avete avuto la pazienza ad ascoltarmi. Ci tenevo anche a fare un ringraziamento a tutti i volontari presenti in sala, a quelli che ci stanno seguendo in diretta streaming, perché questo evento è stato possibile anche grazie a tutto il loro aiuto e sostegno in tutti questi anni di attività. Dëshiroj të falenderoj të gjithë vullnetarët, gjithashtu edhe të gjithë ata të cilët po na ndjekin. Allora ringraziamo nuovamente tutti per la partecipazione e speriamo appunto di proseguire questa collaborazione. Grazie.